Ku do në blogje, webfaqe editoriale të botuara gjithandej, lajmi drejtësisë së radhës e Edi Ramës nuk çuditi as pak. Kurioze kanë qenë reagimet e istarve të opozitës dhe pasuesve të saj. Kundërshtime erdhën gjithandej. Në to vërshonin pafund lum kritikash, sidomos nga opozitarët e majt. Fakt mbetet mos aprovimi I plot që komentuesit I kanë bërë vendimit më të fundit të Ramës. Turp, zhgënjim, pesimizëm. Katastrofë, komedi, perversitet, kanë qenë fjalët më të përdorura për të eliminuar nga kjo listë sharjet dhe fyerjet. E marrë shkas nga kritikat e ardhura nga të gjitha krahët, pas koalicionit PSLSI, Rama ka nisur të shkruaj e të publikoj editorialet çdo ditë. Me shpresën të bindë ata që dikur e mbështesnin, e sot nuk reshtin së komentuari negativisht, në rrjetet sociale apo edhe në mesazhe në telefonin e tij. Kështu për të dytën ditë radhës, kryetari I Partisë Socialiste është detyruar të ulet para kompjuterit dhe të shkruaj editorialin e radhës, në lidhje me koalicionin e bërë. E vulgariteti nuk ka përfunduar. Sikundër do të cilësoj nga një analist I njohur në vend, ky ka qenë dhe reaksioni më I madh social dhe mediatik ndaj një veprimi politik kryer ndonjëherë në Shqipëri. Reagimet pafund kundër mbi të gjitha nga mbështetësit e Ramës, përfshi këtu dhe njerëz të medias e analist, që kanë qenë krati deri në dhimbje. Këto ditë u gjendën nga fil, kryesisht pas etiketimeve e fyerjeve publike. Në fraza epitete të turshme, në cilësime si moralistëve bajat, zagargjau apo kale shalë të pushtetit. Përpos tyre socialistë të thjesht apo mbështetës të Partisë Socialiste e kanë cilësuar koalicionin si tradhtin ndaj kauzës së Partisë Socialiste dhe veçanërisht si tradhtin ndaj 21 janarit. E përpara gjithë këtij reagimi nisi të bëjë editorialistin, duke shar majtas e djathas në mungesë të argumentave për të ligjëruar koalicionin, I cili shërben thjesht dhe vetëm në plotësimin e ëndrrës së tij personale për të bërë kryeministër. Ky është I vetmi ligjërim I koalicionit, ndaj sot mungojnë argumentat dhe kufizohen në sharje të gjithëve për gjithçka. Fashite në mungesën e logjikës e qetësisë, teksa lexon mes rreshtave të shkruara nga kryesocialisti Rama, sa lëpirës tradicional, borxhlinj me nam, bankier pa dinë as iman, një lukunie tër para zhvatësit nga xhepat e shtetit në këmbim të shërbimeve më të ulta mediatike për llogaritë pushtetit, kanë veshur shtypin e tyre në zinë vajtimit për moralin e humbur opozitar. Ky është kapitullimi I rilindjes, është dështimi I gjithçkaje që ajo propagandoi qysh në nisjen e saj. Ky është faktimi I dobësisë së Ramës përballë majorancës aktuale. Ai s'mund të fitojë, s'përbën alternativë, nuk di të luftojë aq më pak vetëm. Ai di të ka vetëm të mos pranojë gjithçka e gjithkënd, madje edhe mbështetësit tradicional të tij. Është kjo sinteza e koalicionit që në fakt shkruar nga kompjuteri I Ramës, duhet të kishte tjetër target, të mbetej aty, në desktop, për t'u lexuar e rilexuar vetëm prej tij, me shpresën e ndërgjegjësimit se gjithçka që ndron është ai.